Tunë gjatjeta, uroj t'jeni mirë, mirë se ju gjenë dashur miq në këtë bisedë të radhës me mikun tim, me kolonel Dritan Demiraj, i cili na bashkohet sonte nga Michigani, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sonte do të flasim për një temë shumë të rëndësishme dhe shumë të rrezikshme, që lidhet me sigurinë tonë kombëtare në këto kohra të trazuara. Do të flasim për lojën e madhe të armëve, çfarë është duke ndodhur në prapaskena, çfarë është duke ndodhur me lojën e madhe të armëve, tenderat e armatimit, kontratat të dyshimta me kompani izraelite, të cilat janë të hetuara dhe duke u hetuar nga NATO. Çfarë është duke ndodhur me Ministrinë tonë të Mbrojtjes? Çfarë po ndodh me sigurinë kombëtare të Shqipërisë? Ç'janë këto tendera? Ç'është ky korrupsion? Dhe ç'janë këto kompani të cilat hetohen nga NATO e megjithatë vazhdojnë të jenë pjesa më e madhe, kontraktuesit e pjesës më të madhe të nevojave të ushtrisë shqiptare? Kush është kompania Elbit izraelite dhe kush është Kajo, kompania tjetër e cila është e lidhur me këtë kompani? Çfarë po ndodh në zyrat dritpaka të këtyre kontratave të mëdha dhe çfarë rrezikojmë ne? Kur u prish në fakt ushtria e Shqipërisë? Kur u shkatërua dhe kur nisi shkatërimi i sigurisë tonë kombëtare me goditjen e ushtrisë shqiptare? Personi i duhur është me ne sonte kolonel Dritan Demiraj, i cili do të na shpjegojë të gjitha këto kulisa, sepse jetojmë miq në kohra të rrezikshme, në të cilat ujqërit po vinë vërdall në këtë mjegull të madhe dhe ne duhet të hedhim sy, duhet të shikojmë mirë, duhet të hedhim dritë mbi mjegullën e fortë, sepse shqiptarët janë të rrethuar nga ngjarje dhe zhvillime të jashtëzakonshme, të cilat nëse nuk i kuptojmë, ne do të rrezikojmë shumë në këtë lojë të madhe dhe të rrezikshme. Ka shumë detaje për të folur, ka shumë zhvillime në Europë, ku Donald Trump është duke bërë një strategji të re për sigurinë kombëtare të Amerikës. Ka një dokument që ka dalë, unë ju kam folur, por do t'ju flasim edhe sot. Ka një presion të amerikanëve ndaj Rusisë, Italisë, Hungarisë dhe Austrisë për të dalë nga BE-ja. Çfarë po ndodh realisht? A do të dalin këto shtete nga BE-ja apo shkon BE-ja drejt shpërbërjes apo jo? Zelenski a do t'i nënshtrohet planit të Donald Trump apo do të merret vesh me europianët? Të gjitha këto dhe detaje të tjera shumë të rëndësishme që lidhen me lojën e madhe të armëve në këto kohra të rrezikshme luftrash, ku edhe siguria kombëtare e Shqipërisë është në fije të perit. Jemi sonte për të diskutuar të gjitha bashkë me kolonel Dr. Dritan Demiraj nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirë se erdhët, kolonel. Kënaqësi. Kënaqësia është e imja. Të nisim me një herë, kolonel, ç'është kjo strategjia e sigurisë kombëtare të Amerikës? Si do të ndryshojë ajo situatat në Europë? Dhe ç'është ky orientim i ri i Donald Trumpit që vjen nga Washingtoni për Italinë, Austrinë, Hungarinë dhe Poloninë që të heqin dorë bashkë me Hungarinë, që të heqin dorë nga Bashkimi Evropian? Çfarë na tregojnë të gjitha këto dhëna, këto era që po fryjnë? Çfarë lajme sjellin me vete? A kemi një strategji të re? A kemi piknisjen e shpërbërjes BE-s apo diçka tjetër më të madhe? Strategjia e sigurisë kombëtare të Shtetit Bashkuar të Amerikës është dokumenti kryesor politiko-ushtarak i cili përcakton strategjinë ushtarake të 4 viteve në vazhdim pra gjatë presidencës administratës presidentit Trump, 25-29. Kretë ndryshe nga strategjia e sigurisë kombëtare e administratave të kaluara, kjo strategji përbëhet nga disa element të cilët kanë devijuar, në thojza, nga linja tradicionale e administratave amerikane. Dhe konkretisht, besoj që do t'i analizojmë një për një. Nga njëra anë, kemi një paknetësi në lidhje me rolin dhe me rolin që po luan Bashkimi Evropian në situatën gjeopolitike, në situatën ekonomike në cilën ndodhet, dhe çdo paqartësi ose çdo mos dakordsim i administratës Trump është e shprehur qartësi në të gjitha faqet për sa i përket pjesës së Bashkimit Evropian, i cili në mënyrë të veçantë e konsideron Europën
atë që kemi thënë ne të paktën 100% në 20-30 emisionet e kaluara, që është në një krizë leadershipi e cila është duke i rënë murit me kokë, që nuk ka prodhuar asgjë tjetër, vetëm shkatrimin e ekonomisë së Bashkimit Evropian, gjë e cila pasqyrohet qartë tek strategjia e sigurisë kombëtare e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ndërkohë, edhe një pjesë e madhe e politikave të tyre të gabuara në drejtim të emigrimit, të cilën presidenti Trump gjatë gjithë takimeve e ka cilësuar dhe e ka shprehur edhe në strategjinë e sigurisë kombëtare. Kretë ndryshe nga herët e tjera, Krishnik, kemi një, përsa i përket dy elementëve të cilët janë konsideruar si kundërshtarët kryesor të Shtetet Bashkuara të Amerikës, armiku kryesor, rreziku dhe kërcënimi kryesor, Federata Ruse, sot, përsa i përket Federatës Ruse, strategjia e re e sigurisë kombëtare e shkruan shumë qartë, nuk konsiderohet rrezik dhe kërcënim i drejt për drejt. Dhe përsëri edhe këtu më lejo që t'ju tregoj, t'ju them modestisht të gjithë atyre mira shikuesve që na ndjekin, që kemi qenë 100% sakt përsa i përket asaj, sepse e kemi parashikuar, e kemi analizuar me realizëm që qasja e administratës së re të presidentit Trump nuk është qasja e administratave të kaluara për plasje me Federatën Ruse, sepse në një përplasje midis dy superfuqive detyrimisht do të shkohet në përdorimin e armëve nga të cilat nuk fiton askush. Dhe në fakt, kjo ka qenë edhe dëshira dhe objektivat kryesore të Bashkimit Evropian. Nga njëra anë nuk kanë pas mundësi dhe kapacitete për të investuar, po gjithmonë pesha e Bashkimit Evropian është përcaktuar mbi barrën e taksafaguzëve amerikan, popullit amerikan, dhe nga ana tjetër, gjithmonë i shkërkuar Shtetet Bashkuara të Amerikës që të bëjnë pjesë të luanit. Dhe me shumë zgjuarsi, edhe në administratën e kaluar, por edhe mas 4 vjetëve, presidenti Trump i futi në rresht, siç duhen fut në rresht, edhe i urdhëroi të rrisin kapacitetet. Doni të përplaseni, krijoni aftësi, krijoni kapacitete, futuni. Dhe pikërisht edhe kjo shprehet qartë tek dokumenti. Nuk e përcakton. Me shumë zgjuarsi, në raport me Kinën, strategjia e sigurisë kombëtare, pavarësisht faktit që është krejtësisht i qartë, që është kundërshtari kryesor është Kina, e përcakton si kompetitor. Kompetitori jon, pra ka përmirësuar gjuhën, pra ka përdorur një gjuhë diplomatike shumë të zgjuar, ndërkohë që edhe makineria ose kompleksi ushtarak amerikan është riaktivizuar në shtesë të gjitha reformave ekonomike, për thithje investimesh, për bllokimin e kufive, për pastrimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës nga një pjesë nga më shumë se 10 milion refugjat të paligjshëm, lufta kundër narkotrafikut. Pra është një strategji e sigurisë kombëtare e cila është këtë ndryshme nga të tjera dhe sigurisht që do të ndikojë pozitiv në rritjen e rolit drejtues të Shtetit Bashkuar të Amerikës në të ardhmen, pra gjatë 3 viteve në vazhdim. Kolonel, në qoftë se i shkojmë kësaj logjike që në qoftë se shkojnë përplasje fuqitë e mëdha, dhe unë jam plotësisht dakord, nuk fiton askush në një përplasje bërthamore. Qoftë se do të ndjekim këtë logjik vazhdimisht, a do të thotë kjo që Putini mund të vazhdojë dhe të shkojë ku të dojë ai gjithmonë me idenë që nuk do shkojmë në përplasje bërthamore? Pra, pse vetëm një Rapalë duhet të ketë frikë nga pala tjetër? Absolutisht. Nuk thash që një Rapalë ka frikë nga të. Në mënyrë të veçantë. Nuk thash që thatë ju, po flas logjika është kjo, që ne nuk shkojmë në përplasje bërthamore sepse humbim gjithë. Dhe në këtë rast Putini vazhdon, nesër mund dalë në Estoni, kanë bërë një libër shumë të rëndësishëm në Europë, If Russia Wins, e ka shkruar një shkrimtar, një geopolitikan njohur gjerman, nëse Rusia fiton. Pra, unë po flas në përgjithësi jo atë që thatë ju, sepse ju keni qenë i qartë gjithmonë. Në qoftë se do ndjekim gjithmonë logjikën që shikose, mos na mërzitet Putini, se ai do t'i ndez butonin, do të shtyp butonin e kuq. Vetëm hemisfera perëndimore duhet të ketë frikë nga Putini dhe jo as Jeltas? Ku na çon ky barazim pra? Absolutisht që jo, absolutisht që jo. Dhe këtu jemi fatlum për shkak se fuqia ushtarake
teknologjike, ekonomike, ushtarake, politike e Shtetet e Bashkuara të Amerikës është e pasfidueshme. Ne kemi parë, kemi përjetuar administratën Biden, e cila hodhi qindra miliard dollar bashkë me 190 miliard dollar të Bashkimit Evropian për të mundësuar, për të arritur një fitore, për të gjynjëzuar Federatën Ruse, edhe nëpërmjet sanksioneve, edhe nëpërmjet. Por duhet të rikthehemi në 1823 në zbatimin e doktrinës Monroe. Nuk do të harrojmë që është vetë presidenti Monroe i cili krijoi për doktrinën Monroe dhe nuk lejoi vendet e tjera. Dhe ju e thatë shumë bukur në një analizë që bët pardje, duhet të rikthehemi tek samiti i Bukureshtit i vitit 2008, ku presidenti Putin, në fakt, presidenti Putin, në atë kohë e paralajmoi presidentin Bush. Në rast se kalon vijnë e kuqe dhe vazhdon me antarësimin e Gjergjisë dhe të Ukrainës, unë futem në luftë. Në qofse dhe paralajmërimin e bëri në 2007 në Munich, në konferencën e sigurisë globale në Munich. Dhe pikërisht janë të gjitha këto fakte që nga 1823 paralajmërimet, zgjerimi i NATO-s, që në fakt NATO-s du t'i marrë leje Putinit, të jemi qartë me këtë. Por që ai e përcakton si vit kuqe dhe koha vërtetoi që administrata Obama ishte e dobët përpara presionit dhe nuk ndërmori asnjë vendim për ta kundërshtuar pushtimin e gadishullit Krimes. Dhe me të drejtë presidenti Trump thot, as në gjatë administratës të Bidenit, as gjatë administratës Obamas, dy administrata relativisht të dobta, nuk ishin gjendje që të përballen. Dhe tani me shumë zgjuarsi, po përpiqet që të shmang të krijojë kushtet për një armë pushim dhe nga ky armë pushim përfitojnë të gjitha palët me përjashtim të Ukrainës, e cila në rast se nuk do të gjehet zgjidhja e dur, do të dorëzojë një pjesë të territorëve, gjë për cilën unë nuk do të kisha dëshirë të dorëzonte asnjë metër katror. Qartë. Presidenti Trump, kolonel, është duke shkuar drejt një orientimi që po i bën presion, apo po nxit linjën Rom-Budapest, Varshavë-Vjenë të dalin nga BE-ja. A mendoni se mund të shkojë dhe mund të realizohet kjo dalje nga BE-ja dhe këtu të fillojë shpërbërja e BE-s, dhe në këtë rast ne shqiptarët që na pallua në rena kanë 34 vjet me integrimet europiane, nga do ja mbajmë në të shkretët? Jo, nuk besoj. Nuk beson. Qartazi, boshti Apo po bën presion për Trump? Spari kam dy përgjigje. Nuk besoj në mënyrë të padiskutueshme dhe nuk do të dëshiroja që të kishte një çarje në boshtin euroatlantik. Pra në këtë marrëdhënie strategjike midis BE-s dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Së dyti, duhet të themi të vërtetat. Ne kemi guxuar Kreshnik të dy të themi të vërtetat, që nuk guxojnë tjerët ose nuk i thojnë për arsye tjera. Kemi krijimin e një boshti, sepse po ju referohem këtyre vendeve që thatë ju, por në shtesë të saj edhe zgjedhja e kryeministrit të sapo zgjedhur të Çekis, zotit Babić, në linjën e kryeministrit Urban, në linjën e kryeministrit të Slovakisë. Pra janë tre aktorë të cilët kundërshtojnë qasjen e Bashkimit Evropian për luftë me Federatën Ruse, duke vënë në vend të parë interesin e tyre kombëtar. Dhe fakti është që gjithë kjo politike jashtme e Bashkimit Evropian ka qenë politike e cila nuk ka sjell asnjë rezultat pozitiv. Dhe pikërisht këtë thot presidenti Trump. Duhet ulemi, të shmangim luftët, të bëjmë biznes, të ndajmë zonat e influencës, dhe në këtë këndvështrim jam i sigurt që edhe ju e keni thënë disa herë, kemi një marrëveshje, e cila sigurisht janë marrëveshje strategjike që nuk diskutohen haptazi, por që do të duhet që të merren vesh 4 superfuqitë. Dhe në rastin konkret kemi 3 superfuqi, kemi nga njëra anë
superfuqinë e pa diskutueshme Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe bisedimet me Federatën Ruse, Kinën, dhe nga ana tjetër kemi edhe Bashkimin Evropian, i cili tashmë është më i dobësuar se asnjëherë. Dakor, të kthehemi pak këtu, sepse në këto kohëra të trazuara, kolonel, kur flitet çdo ditë më shumë për luftë, për rreziqe të mëdha që mund na kanosen, për strategjitë mbrojtjes, për strategjitë sigurisë kombëtare, për rivendosje të reja, për zhvendosje të ekuilibrave gjeopolitik, për zhvendosje të pllakave tektonike të aleancave të reja gjeopolitike. Në ndheu po lëviz me shpejtësi, unë mbrëm kam shpjeguar për një vizitë të rrufeshme të krejut të një lobi shumë të fuqishëm serbo-grek, konsulli i nderit i Serbisë në Selanik, i cili ka ardhur në Tiranë, e pash në avion rastësisht, dhe u përpoqja të kuptoj se ç'po ndodh. Ujërat po lëvizin me shpejtësi, por ju jeni njeriu i dur, kolonel, që mund të më tregoni pak lojën e rrezikshme të armëve. Ajo lojë që një pjesë e madhe e njerëzve nuk e kuptojnë dot. Madje edhe ne, si njerëz të cilët hulumtojmë, studiojmë, kërkojmë, kemi nevojë të na asistoni ju ushtarakët me disa detaje të cilat të prekin femrën e akilit në gjithë të përballje. Shumë është duke u përfolur një kompani izraelite, Elbit Systems, që për hir të vërtetës është një kompani gjigande izraelite e teknologjisë dhe armatimeve, por njëkohësisht e hetuar nga NATO për korrupsion dhe për rishfet. Ç'është kjo kompani, i dashur kolonel? Ç'bën kjo nëpër Tiranë dhe çfarë po gatuhet në ministrinë tonë të mbrojtjes? Të gjitha kontratat e armatimeve janë duke shkuar për Elbit Systems. A mund ta hedhësh pakës dritë për shqiptarët që nuk ua tregon njëri këto kulisa? Më ke bërë 4 pyetje që secila meriton përgjigjen e dur. Unë mendoj që ta fillojmë herë fillimisht. Ju kërkoj ndjes, po kur je përballë oqeanit nuk mund të vish me garuzhde. Unë vi me kovë të madhe. Të mirë kuptoj. Dua të marr sa më shumë, kuptoj. Jo, që ti ndajmë me pjesë. Spari, besoj që ka një interes të jashtëzakonshëm ku ka qenë Shqipëria para 97-s, pse ndodhi 97-a, pse u shkatrua ushtria shqiptare dhe kush e shkatroi ushtrinë shqiptare, pse u shkatruan komplet ndërmarrjet e industrisë ushtarake në mënyrë pastaj që të zbresim Elbit System dhe çfarë po ndodh sot me kontratat qindra milion euroshe të Ministrisë Mbrojtjes. Pra mendoj që ta bëjmë me 4 bloqe. Okej. Të nderuar teleshikues, Shqipëria ka qenë një nga vendet së bashku me Izraelin dhe Zvicrën, një nga 3 vendet më të fortifikuara dhe të pajisura për frym të popullsisë dhe të sipërfaqes. Dhe pikërisht duke pas frikë nga kjo sasi e madhe e sistemeve ushtarake, jo rastësisht ndodhi 97-a. Dhe ju e dini që 97-a ka qenë një nga ngjarjet më të dhimbshme të popullit shqiptar, i cili erdhi si rrjedhoj i financimeve të mbrapshta të vendeve të cilat edhe pse sot hiqen sikur janë partner të Shqipërisë, flas për jugun e Shqipërisë, investuan dhe tentuan që të merrnin kontrollin, të fusnin deri brigadat e tyre. Pa llogarit këtu infiltrimin e qindra forcave speciale me uniforma civile duke përgatit kushtet për pushtimin e Shqipërisë. Dhe është pikërisht kryeministri i Turqisë Tansu Çiller që e shpëtoi Shqipërinë nga ky. Tani, si përrjedhoj e 97-s u organizua kryesisht në jug Shqipërisë dhe në mezin e Shqipërisë u organizua një marrje djegje e cila në fakt nuk ka qenë as pak e pa kontrolluar, ka qenë kontrolluar në mënyrë të veçantë nga interesat e vendeve jo miqësore me Shqipërinë për të shkatruar përfundimisht sistemet ushtarake të Shqipërisë, dëmet të jashtëzakonshme në aviacion, në depot të armatimit, sistemet të artillerisë, tankeve dhe me radhë. Dhe pastaj menjëherë pas 97-s
nën moton e antarësimit të NATO-s, Ministria e Mbrojtjes e Republikës së Shqipërisë në 98-ën mori vendime antikombëtare për shitjen si skrap fillimisht të 1000 sa tankeve, ku në mënyrë me një të rënd të lapsit ju shitën Greqisë 850 tanke. Dhe besoj me gjithë këtë background, me gjithë të analizë që po bëj, e nxirr një konkluzionin. Dhe me ritme të jashtëzakonshme në moton e antarësimit Shqipërisë, se sistemet të tilla nuk funksiononin, ndërkohë që s'është as pak e vërtet, sepse sistemet të tilla, edhe pse janë të vjetruara, vazhdojnë të përdoren nga viti 2022 deri në 2025 në konfliktin në Ukrainë, por edhe në konfliktet e tjera, midis Indisë, Pakistanit, në Myanmar, në konfliktet e tjera, Kambodgja, me Tajlandën, me Laosin, edhe jo vetëm. Nuk po përmend këtu Hamasin, Hezbollahun, edhe grupet e tjera terroriste të cilat i kanë përdorur këto armë dhe vazhdojnë të përdoren. Pra, Shqipëria nga njëra anë është godit nga lobet anti-shqiptare, por të gjithat realizuara nga njerëzit që kanë drejtuar politikën, duke u maskuar me reformat e NATO-s e me radhë, duke shkatruar përfundimisht të gjithë sistemet e ushtrisë. Besoj mesazhin e dhash qartë. Dhe nuk është e rastësishme që të gjithë njerëzit që zgjidhen në krye të këtyre institucioneve janë njerëz të mbështetur nga Greqia dhe nga Serbia. Dhe mos ne shesin hiç, mos ne shesin as pak si heroj kombëtar politikanët tonë si njerëz të njerëz me virtyte, këto ministrat, që nga Ministri i Mbrojtjes i 1998-s e deri tek ministrat e fundit që janë sot në qeverinë aktuale, sepse asnjë të mirë nuk i kanë sjell kombit shqiptar dhe në mënyrë të veçantë strategjisë të sigurisë kombëtare të Shqipërisë. U mbyll ky kapitull. Tani pjesa e dytë. A është e rrezikuar siguria kombëtare e Shqipërisë? Unë kam pasur integritetin edhe guximin që të them që 2 vitet e fundit në Ministrinë e Mbrojtjes ka filluar një proces reformimi, duke e falenderuar dhe duke e vlerësuar ristrukturimin e forcave të armatosura nëpërmjet propozimeve që kanë bërë Shtabi i Përgjithshëm, Ministria e Mbrojtjes, rritja e investimeve në fushën e mbrojtjes. Deri këtu çdo gjë duket pozitive, gjë e cila është shumë e rëndësishme. Por e kam thënë edhe pjesën tjetër që situata në cilët ndodhen forcat të armatosura me gjithë hapjen e madh e mirë të reformave, të ristrukturimit dhe të tentativave. Ajo që është një pikpyetje e madhe është analiza e cila i referohet pyetjes tuaj. Dhe pikërisht këtu kemi të bëjmë me disa kontrata të cilat, siç ndodh rëndom me qeverinë e Edi Ramës, me të gjitha kontratat dhe me të gjithë njerëzit me të cilët bashkëpunon, të gjithë janë të korruptuar, të gjithë janë në saksione ndërkombëtare, ose duke u arrestuar, ose të arrestuar, ose të demaskuar, të diskredituar, të degeneruar. Dhe këtu pikërisht futet edhe kompania Elbait ose Elbait System, e cila të paktën që në prill të vitit 2023 është një kompani e cila në pamje të parë duket sikur shërben sigurisë kombëtare të Shqipërisë, por është e padiskutueshme që kjo është një kontratë e kryeministit Rama për të zgjidhur hallet e tij, ne kemi analizuar edhe në emisione tjera, për t'ju ofruar lobeve hebreje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë që të kalojë ato pengesa të cilat nuk i kalon dot. Sepse zullumi që kjo qeveri ka bërë gjatë këtyre 13 viteve, korrupsioni, lidhet me krimin organizuar, me mafjen, me trafiqet, deri tek grupet e Sinaloas, janë përpjekje të cilat nuk kalojnë, nuk i blejnë dot institucionet dhe agjencitë e Shtetet Bashkuara të Amerikës, pavarësisht se mund të blejnë një individ të FBI-s. Tashmë Bashkimi Evropian ka prishur 13 kontrata me kompaninë Elbait System.
Kompania Elbeit System është një nga gjigantët e industrisë ushtarake izraelite, e cila ka marrë përsipër për të rihapur shkollën e aviacionit në Vlorë dhe për të me cilën janë firmos disa kontrata, të cilat janë në shumën e disa qindra miliona eurove, kryesisht në fushën e dronëve, në fushën e artillerisë, municioneve dhe sistemeve të tjera të cilat nuk janë bërë transparente për popullin shqiptar. Ndërkohë që në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, procedurat e Ministrisë Mbrojtjes janë transparente. Nga ana tjetër, kjo kompani është krijuar për rivitalizimin, edhe ky është një hap pozitiv, por që nuk ka asgjë konkrete, një kompani Kajo, sasia e parave për rivitalizimin e të cilës është qesharake, pra për ta riorganizuar industrinë ushtarake. Dhe më lejo të theksoj kreshnik që në industrinë ushtarake të Shqipërisë nuk është investuar gjatë 30 viteve të fundit, është keq përdorur në mënyrën më antikombëtare. Të gjitha fabrikat, uzinat ushtarake janë vjedhur, janë shitur nën maskën e asaj që janë të vjetruara dhe pangopshmëria e politikanëve shqiptarë ka qenë e frikshme. Dhe pikërisht këtu futen edhe aferat korruptive të kompanive si që janë Kajo dhe kompania tjetër që është MSSC ose MSSC, e cila nuk ka bërë asgjë tjetër veç se është një kompani e cila nëpërmjet lidhjeve me Partinë Socialiste dhe dy kompanive të tjera, të cilat janë pjedhe saj, janë të krijuara nga vetë ajo. Si lidhet kjo MSSC-ja me Kajon dhe me Elbitin? Kanë lidhje me njëra tjetrën? Janë të lidhura, spari. Kajo është një kompani që nuk ka fuqi financiare. Dhe çfarë ka bërë? Në mënyrë që të funksionoj, që të furnizohet ushtria me armatimet e reja, me municionet e reja, me sistemet optike, me pajisjet speciale, me uniformat, kanë kriju kjo MSSC-ja ka kriju dy kompani të tjera, që janë MKD-ja dhe Guna Tactical. Pra, ideja është që MSSC-ja, me lidhje që ka me PS-n, që financon fushatat e Edi Ramës, e me radhë, dhe këto kompani në mënyrë të veçantë e njoh personalisht, sepse është kompani me cilën kemi bashkëpunuar ku kemi qenë në Partinë Socialiste, është një kompani e cila për shkak të aferave të jashtëzakonshme korruptive, për cilësisë dobët të materialeve që ofron, për çmimet e larta, të pa justifikueshme, ka qenë subjekt i hetimeve të SPAK-ut dhe janë pikërisht drejtuesit e kompanisë MSSC që kanë paguar qindra mijëra euro për të blerë dhe prokuror të SPAK-ut, të cilët kanë marrë para për të mos i shkuar deri në fund. Dhe ne, sigurisht që ky është vetëm fillimi i këtyre emisioneve, ne do të vazhdojmë t'i demaskojmë këto firma të cilat ofrojnë për forcat armatosura veshmathje të cilësisë më dobët dhe jo më larg, se të paktën gjatë këtyre muajve të fundit, duke pas kontakt me kolegët dhe me shokët e mi që janë në drejtim të forcave toksore, të gjitha uniformat që jepen forcave të armatosura janë të cilësisë skandaloze dhe më lejo të theksoj që edhe blerjet e 10 viteve të fundit përfshi këtu setin individual të ushtarit, i cili përbëhet nga shumë pajisje, çmimet janë të pajustifikueshme, 5 fishi, 6 fishi dhe nuk janë interoperable me vendet, me pajisjet individuale të ushtrive të tjera të NATO-s. Dhe pikërisht tu ka një rëndësi të jashtëzakonshme se vërtet po ndërmirren masa për të krijuar, për të rritë kapacitetet, për të modernizuar forcat armatosura, të cilat, siç e thash pak më lart, i kemi lavdruar dhe i mbështesim me të gjithë format, pikërisht është futja edhe blerja që këto kompani i bëjnë drejtuesve të Ministrisë Mbrojtjes, Ministrisë të Brendshme, të burgjeve, tek Ministria e Drejtësisë dhe tek Bashkia e Tiranës, dhe më lejoni të sjell në vëmendjen tuaj, nëse ju kujtohet tenderi i Ministrisë Brendshme,
ku kapelet, uniformat, do më thënë çdo gjë ofrohet me 5-6 fishin e tregut, ndërkohë që të gjitha materialet blihen me shumicë dhe duhet të jenë shumë herë më të lira dhe për cilësinë skandaloze. Dhe në këtë këndvështrim, me që mu dha mundësia dhe të falenderoj për këtë dritare, e cila është dritare që i shërben vetëm transparencës dhe njerëzve të ndershëm. Kjo nuk është dritare për patronazhistët. Kjo kompania MSSC, ka në lidhje me ju kjo? Në shumë raste ka keq përdor emrin tim. Ju paralajmëroj, është hera fundit. Të gjithë ju që e dëgjoni që më keni marrë në telefon nga Ministria e Mbrojtjes, nga Ministria e Brendshme, nga repartet, që më thoni, komandant, ne kemi shkuar, kemi bler tek reparti juaj. Këto banditët që drejtojnë këtë kompaninë, për 10 vitesh, kur shkojnë njerëzit për të blerë pajisje ushtarake, i thonë është dyqani Dritan Demirajt. Përkohë që po të ishte dyqani Dritan Demirajt, Dritan Demirajt do kishte përfituar të paktën 1 cent. 1 cent. Kështu që ju bëj thirrje, ju bandit që drejtoni këtë MSSC-n, mos guxoni më të përdorni emrin tim, shkoni blini se është dyqani i komandantit, sepse që nga dita sotme dhe në vazhdimsi do të merrem çdo ditë me ju. Nuk do të merrem çdo ditë me ju duke dalë nëpër media si kjo këtu, por do të merrem me ju atje ku ju do t'ju digjet biznesi dhe jo vetëm. Kështu që këto kanë krijuar një rrjet të korruptuar, i cili nuk i shërben as pak njerëzve në uniform, pra Ministrisë Brendshme, Ministrisë Mbrojtjes, Drejtorisë Përgjithshme të Burgjeve dhe Bashkisë Tiranës, flasim për policinë bashkiake, por vetëm interesave korruptive të drejtuesve të këtyre institucioneve, dhe pikërisht është ky korrupsion i cili ka qenë objekt i hetimeve të SPAK-ut, të cilët për shkak të pagesave që kanë marrë nga drejtuesit e këtyre firmave, i kanë ndaluar përkohësisht hetimet dhe dëmtimet. Por të mos harrojnë këto, se të gjitha çmimet, blerjet dhe dëmet që janë shkaktuar ekonomisë shqiptare dhe sigurisë kombëtare janë atje dhe do të vijë një ditë në të cilën do të përballen. Kolonel, është shumë e rrezikshme kjo që po thoni, sepse këtu është në plek siguria kombëtare, me rrushfet, me korrupsion, me klane qeveritare, me kontroll shteti, me SPAK, me BKH, me blerje, që në kemi të kapur ne, kolonel. Një alarm i tillë, nëse mbrin tek strukturat e NATO-s, tek strukturat e aleatëve në SBA, tek strukturat e sigurisë në NATO, a mendoni se mund të ngrej alarm atje, mund veprojnë, apo thjesht do t'i lihet kohës? Çfarë mendoni? Se shumë e rrezikshme kjo që unë dëgjoj është e tmerrshme. Siguria kombëtare nëpër pazare kafenesh me tendera qindra milionëshe, me vjedhje, me grabitje në këtë mënyrë kaq të hapur është e tmerrshme. Si mund të pritet reagimi, se keni ngrit një alarm sonte? Jo, nuk kam ngrit një alarm, këto janë të gjitha... Jo, alarmi për mua, ndoshta ju që i dini më herët, i dini, për mua është alarm. Të gjitha këto që sapo thash pak më lart, kanë qenë objekti punës së SPAK-ut, cili ju kujtohet Ndreca, ju kujtohet Sandërvesh, ju kujtohen këto drejtuesit, Olta Gjaçka, e cila është absolutisht komplet brenda pjesë e hetimeve në vazhdimsi të këtyre tenderave të Ministrisë së Mbrojtjes, por edhe në vijimsi. Ndjes. Por të gjitha janë hetuar, të gjitha janë në hetim, asnjë çështje nuk është mbyllur siç thash më pas. Siç thash pak më lart. Ka në prokurorinë, pra në SPAK, ka prokuror me dinjitet, me integritet, pavarësisht se këto kanë blerë një pjesë tyre të vogël të këtyre 2-3 individëve, pjesa tjetër e shëndosh, tashmë kemi edhe kryetarin e ri të SPAK-ut, janë në alarm total. Shteti grabitet nga mëngjesi darkë në të gjitha nivelet kreshnik dhe tashmë, dhe nuk jam këtu për të thënë gjëra që ne i diskutojmë në privat, bashk dhe me institucionet relevante, të gjitha këto informacione janë quar, do të ristrukturohet
informacioni rreth sa më lart, do të analizohet në detajet më të vogla dhe do të riçohet atje ku duhet çuar. Dhe në këtë këndvështrim një rol të jashtëzakonshëm kanë bërë dhe përfaqësuesit e opozitës, të cilët po i denoncojnë çdo ditë. Kemi një bashkëpunim ekselent me njerëzit që kanë qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës fundmi dhe diasporës shqiptaro-amerikane, duke i denoncuar këto në vendet, në agjensitë më të rëndësishme, të cilat po vejnë në dyshim reformat shqiptare për sa i përket sigurisë kombëtare, interoperabilitetit me agjensitë e tjera, përfshirjes krimit organizuar dhe blerjes të drejtuesve të institucioneve kryesore të sigurisë nga kompani të cilat kanë problematika të jashtëzakonshme. Kaq si emisioni i parë. Do kemi emisione të tjera, këtu do të analizojmë edhe më në detaje, edhe me emra se kush është paguar, sa është paguar, në mënyrë që t'i shkojmë deri në fund të gjitha këtyre. Por ama, përdorimin e emrit tim dhe të figurës time në mënyrë absolute, ky është paralajmërimi i fundit. Dakord, është zgjedhur sot kreu i ri i SPAK-ut, kolonel Klodian Braho, dhe ka ardhur edhe përshëndetja nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për zgjedhjen e tij. A ju thot diçka ky emër? A njihni? Keni informacion? Dini kush është ky person, çfarë backgroundi ka, çfarë përfaqëson, a duhet të presin shqiptarët prej tij, apo është linjë e Dumanit, do të vazhdojnë në të njëjtën linjë? Çfarë mund t'i thoni shqiptarëve për kreun e ri të SPAK-ut? SPAR-i mbështes si shtetas shqiptar-amerikan, mbështes me forcën më të madhe veprimtarinë dhe aktivitetin e SPAK-ut, i cili uroj dhe shpresoj që të mos jetë politik dhe të godasi, sepse kemi parë mangësi të theksuar në goditjen e këtij korrupsioni galopant banditesk të 4 qeverive të fundit të kryeministit Rama. Pra kemi parë veprime shumë të ngadalshme dhe shumë politike. Shpresoj që kreu i ri, të cilin nuk e njoh, e mbështes pa diskutim, besoj dhe shpresoj që është një investim i Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe ku ka investim të Shtetet Bashkuara të Amerikës, suksesi është i padiskutueshëm. Dhe po të mos ishte ky kontroll, ky menaxhim që po bëjnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës tek drejtoria posaçme dhe tek SPAK-u, pra te byroja kombëtare dhe te SPAK-u, nuk do të kishim këto goditje, edhe pse janë shumë pak në raport me grabitjet e popullit shqiptar nga mjezi darkë. Urojmë dhe shpresojmë që ky t'i japi një hoftri. Nuk e njoh personalisht, i uroj suksesin detyrën e tij dhe të vazhdoj, sepse janë një 15 ish ministra të super korruptuar të qeverisë Rama dhe familjarët e tyre të përfshirë në dosje dhe janë pjesë e dosjeve të inteligjencës, shërbimeve inteligjente të perëndimit. Në rast se nuk do të shohim veprime konkrete, atëherë më vjen keq, do të zhgënjehemi. Ju thatë diçka shumë të rëndësishme, kolonel, në fillim të bisedës, që çfarë do që të bëjnë, si do që të korruptojnë, edhe si kur të lidhen me izraelitët, edhe si kur të lidhen me Iranin, edhe si kur të lidhen me Kinën, edhe si kur të lidhen me Marsin, Jupiterin edhe Saturnin, thatë që këta nuk shpëtojnë. A duhet kenë pritshmëri shqiptarët që ky vit 2026 t'i sjell atyre lajme të mira, habere të mira, ngjarje optimiste, shpresuese? Mendoni, kolonel, që ky pirg i madh korrupsioni, letrash, dokumentash, ky pirg i madh zije dhe llumi që ka pushtuar këtë vend me dosjet e krimit, korrupsionit dhe të lidhjeve me kartelet, me kokainën, a mendoni se mund t'i shpëtojnë presionit të vetmit entitet që mund t'i bëj presion SPAK-ut, që janë SBA-t? A shikoni, jeni optimist për 2026-ën, apo këta do të vazhdojnë sepse i kanë mbyllur, i kanë zgjidhur historit me marrëveshje me njëri tjetrin? To që mendojnë që janë të paprekshëm,
dhe që mbështesen dhe që mbështeten tek Bashkimi Evropian, tashmë qartazi presidenti Trump po thot që kemi të bëjmë thot me lider të paaft, kurse unë po i shtoj të super korruptuar, të cilët mbështesin regjime të korruptuara, antiperëndimore. Tashmë, ju e keni parë, e kam paralajmëruar për gjatë 20-30 intervistave dhe doli ta tha troç Donald Trump Jr. Vetëm tek dritarja juaj. E kam thënë të paktën 10 herë që me të njëjtin tekst që ai, po. Është e dhimbshme kur shikon nga një anë ushtrinë ukrainase që përballet me pushtuesit rus për gjatë 1200 kilometra e front, e pa armatosur, e pa ushqyer, e pa pajisur, e pa paguar. Nga ana tjetër, Bashkimi Evropian mbështet një regjim hajdut, që ta ka thënë edhe sekretari Rubio, edhe të gjithë administrata amerikane për gjatë gjithë këtyre viteve, është qeveria administrata më e korruptuar e globit, domethënë, ndërkohë që populli vritet, masakrohet ushtarën, i marrin me dhunë, i çojnë pas tërvit pa pajis, ana tjetër, në Monaco, e të kam thënë në Turqi, shko në Turqi, shko në Antalya, në Bodrum, ke merë belle. Jugu i Turqisë, qeveritarët, ish ministri, se s'po përmend tani, s'po futem në detaje, dhe maj siguri, dhe maj përgjithësi për çfarë them, se janë njerëz të cilët i njoh shumë me detaje, 100% informacionet e tyre. Kanë investuar miliarda dollar të vjellura nga parat që taksapaguesit amerikanë të gjithë ne, përfshirë mu këtu, i kemi dhënë për të poshtë për të luftu kundër pushtuesit. Këto bandit kanë vjedhë qindra miliarda dollar. Dhe pikërisht është leadershipi i presidentit Trump. Dhe mori guxim edhe i biri i tij që t'japi mesazhin që ne e kemi dhënë, ne që jemi pro-rus, që i themi të vërtetën, pro-kinez, pro-everything. Pra, tani kthehemi tek populli shqiptar. Kam vetëm një mesazh për popullin shqiptar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ju mbështetën, ja u sollën demokraci në vitin 90-91, edhe me pjesëmarrjen e ambasadorit. Në mitingun më të madh komunist të Shqipërisë, jeni ju fajtor të cilët shisni votën, jeni bërë pjesë e patronazhimit, e vjedhjes, e grabitjes, jeni ju përgjegjës që Shqipëria po kthehet në koshin e plerave, në kampet e refugjatëve, që mbështesni regjime të korruptuara, jeni ju përgjegjës nga mëngjesi në darkë, që ankoheni, që ju tallin, ju vjedhin, ju largojnë, edhe ca gjëra tjera që s'ja u them dot unë këtu, se edhe ato ja u bëjnë, edhe s'fundi pastaj na bëni përgjegjës ne. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë blok për t'ju dhënë, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës mesazhin e parë ja u kanë dhënë, së pari ju krijuan disa institucione të cilat me dhunë po i mbështesin, sepse po t'ishte për Edi Ramën dhe Belinda Ballukun dhe për krye hajdutët e tjerë, që janë edhe një 15 ish ministra tjerë, që i kanë rezortet në jugun e Shqipërisë, edhe deputetët e krimit të rilindjes, të cilët janë përfaqësues të popullit që kanë ardhur, janë zgjedhur nga kriminalet e grupeve trafiqeve drogës, nuk jemi ne përgjegjësi që ju themi të vërtetën, po krijoni, bashkohuni, krijojeni masën dhe në mënyrë demokratike bëni atë që bën populli i Britanisë së Madhe, i Gjermanisë, i Francës, i Italisë. Vandorheqjen sot kryeministri i Bullgarisë. Kryeministri i Bullgarisë doli popullin shesh, vandorheqjen. Usheni sheshin, se do të mbështesim edhe ne që po ju mbështesim çdo ditë nga këtu. Edhe i bëj thirrje atyre patronazhistëve që tentativat në mesazhet në Facebook, në Instagram, në TikTok e kudo që përpiqeni do arrini një rezultat zero. Të gjithë ata të cilët kanë vjedhë dhe kanë grabit popullin shqiptar, përfshi edhe këto që merren me çështjet e sigurisë kombëtare,
të gjithë të përballen dhe asnjërit nuk do të lihet pa ju sekuestru pasuria e grabitur ndaj këtij populli. Falenderoj kolonel, falenderoj për kohën tuaj të çmuar, edhe për mesazhet. Isha shumë i lumtur që ju kisha sërish sonte. Dashur miq, kjo ishte gjithçka kishim për sonte. Unë do të vazhdoj të jem me ju në çdo bisedë, në çdo takim, për çdo ngjarje do të jemi aty bashkë me kolonelin, ose edhe unë vetëm kur të jetë koha dhe si të jetë mundësia e miku tim, do të flasim për zhvillime të mëdha. Shqipëria është në një kryqëzim të madh. Një pirg i madh korrupsioni tenton të zhbëjë historinë dhe të ndryshojë trajektoren e historisë tonë në këtë moment të ri gjeopolitik që po kalon bota dhe ku do të vendoset për fatet e shumë popujve të mëdhej dhe të vegjël. Ne do të jemi aty për t'i thënë gjërat me ju dhe për ju hapur në mënyrë transparente të qartë. Dhe është detyra juaj të ndërmerrni hapin historik, të mos i lini vetëm luftëtarët, sepse nëse i lini vetëm luftëtarët, do t'ju mallkojë historia ju edhe ne, dhe historia nuk të fal. Nuk të fal, nuk të fal. Ky është momenti, kaq kishim për sonte pjesën tjetër zhvillimeve, ju e dini, si gjithmonë, ato vijojnë në numrin e ardhshëm. Natë e mirë nga ne.